Mirë mëngjesi dhe përshëndetje për gjithë shikuesit Radio Televizionit të Kosovës. Me thënë drejtën, kjo periudhë na ka bërë të ndihemi jo mirë. Tani kur isha në Itali, ke familja ime. Ti bosh presidentun e parë ako me lëshu Kosovën. Kallë zëtë avjari zënjën e parë e kili të afetin. Tërë në zemër mas lëre të dhe ti e së dashë me dollu në hesu. Mi së dashë është dhe fundin e emisionit 2 ditë.